Një pyetje me shumë interes është edhe nëse neve na përgjojmë nga telefoni ynë. Pra mikrofoni i telefonit shërben vetëm për telefonata apo ka edhe qëllime të tjera? Shpesh herë kur ne instalojmë programe, të gjitha programet na kërkojnë këto permissions, pra na kërkojnë leje tek mikrofoni, na kërkojnë leje tek kamera, na kërkojnë leje që të aksesojmë fajlet e telefonit ton. Pra ne dashur pa dashur po japim leje disa aplikacioneve që nuk e dim se çfarë ndodh mbrapa tyre. Kjo është arsyeja pse TikTok-u po merr ato sankcionet e mëdha dhe po flitet se të bllokohet në Amerikë e tjerë me radhë, sepse nuk dihet se ku shkojnë të dhënat e qytetarëve. E njëjta gjë me aplikacionet e cilat ne nuk e dim fare, thjesht i gjejmë aty në internet, i japim install, i japim yes gjithave dhe ne mund të jemi në monitorim nga mëngjesi në darkë. Para pak ditësh lexova një lajm që edhe fshesa e korrentit ishte duke na përgjuar, pra fshesat elektronike. Si ndodh kjo? Sepse sot gjitha pajiset kanë mikrofonin, ne i mbajmë me internet, pra mundohemi që t'i mbajmë edhe të lidhura me internetin. Në mënyrë që ato të transmetojnë të dhënat, të përgjojnë dhe personi që i ka programuar në krahun tjetër për qëllime të ndryshme, merr biseda, kryesisht mendoj që përdoren për qëllime marketingu, sepse në mas në qofse marrim rastin asaj fshesës, ajo dëgjon se çfarë dëshirash kemi ne, dëgjon se çfarë duam të blejmë ne, dhe automatikisht kjo përdoret për marketing që nesër telefoni jon të jetë vetëm me ato reklamat. E kuptova, në fakt ka ndodhur në shumë raste që në momentin që kemi në mendje për të bler diçka apo shumë gjëra në mendjen ton, në momentin që ne i kemi thënë ato, shikojmë që në reklamat e Instagramit ton dalin gjithmonë ato gjëra që ne kemi menduar për të bler. A është vërtet kjo që edhe në këto raste mund të përgjohemi nga ky mikrofon i celularit? Po, jo vetëm nga mikrofoni, por nga çdo lloj aktiviteti që ne bëjmë në botën digjitale, sot lë gjurmë dhe këto gjurmë kapen nga kompanitë e mëdhaja për qëllime marketingu, sepse unë si biznes dua të di se kush janë njerëzit që vërtet kanë interes për biznesin tim. Dhe unë jam në gjendje që ta paguaj Google-in, Facebook-un, dhe Facebook-u dhe Google-i duhet të bëjnë maksimumin e vetë që të më gjejë mua këta njerëzit e interesuar. Pra, është win-win për të dyja palët. Edhe klienti merr atë që deshi, në thonjza, ndoshta nuk e deshi, por po e shfaqi interesin dhe futet ajo e listë. Biznesin krahun tjetër ka shpenzuar ca para dhe ka marrë mbrapsht disa klientë. Pra, është një lloj industrie shumë e fuqishme që qëndron mbrapa. Ne si përdorues të thjesht nuk i kushtojmë rëndësi kësajt, por ne jemi duke mlëm gjurm edhe në momentin që tani që po flasim, pra në çdo moment ne jemi të monitoruar. Po si mund të ruhemi ne në këto raste, zoti Dulevic? Kjo është një pyetje shumë e vështirë, sepse nuk ka një mjet mbrojtës sot, përveç se të largohesh nga teknologjia. Pra, të rrish shumë larg në kuptimin që mos kesh asnjë pajisje elektronike afër. Ky është siguria maksimale. Pastaj, duhet kemi shumë kujdes aplikacionet që shkarkojmë, lejet që i japim, mikrofonin ndoshta nuk mund ta fikim, gjithë sistemet e ring të telefonave. Nëse hap atë panelin sipër, të jep opsionin e mikrofon access, mund ta fikim, por duhet kemi kujdes, nëse fikim mikrofonin, nëse bëjmë biseda telefonike, nuk na dëgjojnë pastaj personat. Një tjetër diçka që ne duhet kemi kujdes është që mos instalojmë programe nga burime jo të sigurta, programe që na i sjellin kështu në WhatsApp, programe që i gjejmë tek tuk në burime jo të zyrtare. Dhe ishte pjesa që diskutuam më sipër, pra që duhet kemi kujdes mbi